Jena këtu me themeliusin dhe ideatorin e këti festivali i cili ka marë bujt madhe, jo vetëm në Hantelezit, po dektir të Dmitrovic pionihët zani. Jena me kryetarin e komunës Hantelezit, i cili o bo shembl për një ide dhe iniciativ jashtëzakonisht shumë të mirë. Kur e dina që traditat kanë fillu më në vëzbe, e kryetari Hantelezit në Bani për mi rikujtu edhe mu kanë piksynim për gjitha komunat tjera. Përshëndetje, zotin kryetar. Përshëndetje. Knatësi për neve t'jesh pjesë e Kosova Infos, edhe me padurim, me shumë pak fjallë këtë thonë po, hajde se unë ju priti. Natyrisht, kur është për ngritjen, kultivimin e vlerave që shumë mirë thatë ka filluar SB-ja, natyrisht jam i gatshëm për çdo kohë, çdo moment që sa më shumë të japim bujë këtyre vlerave të ngrisim aty ku kanë vend. Unë thashë je ideator i këtij festivali, nga ka lindë ideja? Po, këtë të drejtë, në fakt, ideja ishte që nga viti 2005, kam qenë drejtori i Shoqisë Kulturore Artistike Shorrit, 2005-2006, kishte një ideja atëherë, por mundësit ishë shumë vogla, ashtu si që shifshim ne. Tani më vonë, në vitin 2009, kam më dhejtë që drejtorin e kulturës, të arsimit, kulturës, rëminës dhe sportit, prapë me ndunë të bëjmë, por mundësit nuk i kishëm, që kur unë e mora dhe tyrën e kryetarit, që vitin e parë, të thëmë, muajt e parë të mandatit tim, atë ide që kisha të kamosh më në realizum dhe vitin e kaluar e bëm edicionin e parë të festivalit në barë komtar, folklorik. Ideja ishte të bëhet një festival në barë komtar me vlerat, gjithandej kombit ku janë. Tani, si kur vitin e kaluar, këtë vit, ka marrin pjesë disa shoqëri kulturore artistike, asamblet të ndryshme nga Shqipëria, Macedonia e Verit dhe nga Kosova. Fatkesisht, kishte dikush të vijë edhe nga Kroacia, ashtu si më duket një ansambël shkëndija që vujtër, por për arsye që ata nuk kanë mund të vinë, është një përshlek shumë e madhë. Sepse vlerat komtare tonë atë janë asë të mdha, veç duhet të ketë një shtytje që këto vlerat i kultivojnë së më shumë. Ti si ideatori këti festivali e ke bo edhe bashkimin e gjitha trojave shqiptare, sepse kjo i ke përzgjedhë dhe gjitha shtetë, gjitha vendet u ka shqip folks. Këta e thashë, ideja për qenë një festival në barë komtar, jo vetëm folklorik, po në barë komtar folklorik, kjo është ideja e bashkimit ata që i thatë ju shumë bukur, që ne të bëjmë një bashkim jo në kuptimin klasik të bashkimit e kombit, po bashkimi i të gjitha kulturave në barë komtare për do që janë, e ne ja rrëdhim jam absolutisht shumë i lumtur, duke i falendruar të gjithë ata të cilët mundësuan që të realizojmë këtë festival. Si u prit kjo të komuna tjera, sepse une me biseda që i kam e ta, kjo është ba shumë e mave, si do mos tash hera e dytë, edhe qdo vetë vishë po vjenë edhe po përmisohën gjonët, po si u prit e kryetarët e komuna tjera, kur do prej tyre i pame dhe që janë edhe prezent këtu. Natyrisht se u prit jashtëzakonisht mirë, edhe pse unë që në fillim të mandatit, edhe para se me morë mandatin, kam thënë që Honi e Lezit nuk duhet të ekzistoj vetëm një qytet që duhet të kalohet në Macedoninë e Verit, për duhet të bëjmë vend qëndrim. Pra, jo vetëm vend kalim, për vend qëndrim, që komunat tjera të cilat po vinë këtu, dhe për herë të parë, disa ansamble me që vitin e kaluar dikun ishin rrëth 500 njerës të cilët për hertë parë kanë zbritu në Antelezit, kanë qëndruar, kanë pa, diçka që edhe në Antelezit ka vlera artistike e kulturore, kjera bërë mundi neve mirë, për shëtë që dhe pritja, kështu e kanë thotë të tjere që kemi pritur mirë, në kaqë dimë, kaqë mundemi, do të bëjmë përpjekje që të bëjmë edhe diçka më shumë. Po kjo falë kryetarit, sepse një kryetar i ri, një diçka e re, edhe fillove miniherë me kultivimin e traditave, edhe kjo një ide jashtë zakonisht brestionse, për gjithë edhe shembl për komunat tjera, se duhet me marë edhe komunat tjera kësilloj iniciativa. Në të thënë drejtën, nësi komun, edhe komun e re, edhe ashtu jemi e themeluar në vitin 2008, jam i prirur shumë nga inovacionet, diçka që është e re. E këto në Antelezit, për para nuk kishte diçka të tillë të organizuar, ndoshta ka pas manifestime, por si edicion të parë të organizuar në aspektin e një festivali, të vlerave të këti festivali nuk kishte.
kështë ideja pse duhet bëhet një festival ku do t'i grumbullohet tim dhe t'i afrohet gjithë njerëzit me gjithë ato kultura, ndoshta dhe me mendësi të ndryshme të kulturave të tyre, e kjo bën një diversitet kombëtar që është vërtet lehtë e paçmuar që nuk mund askush t'i humbë këtë lehtë. Cili është mesazhi yt për gjithë ata persona që vinë dhe dojnë me bë pjesë në festival? Sigurisht se të gjithë janë të mirësorë dhe këtu ne i mirëpresim të gjithë. Edhe në vitin e ardhshëm, kur do të vazhdoj kjo traditë e këti festivali, i ftojmë të gjithë ata që shohin në interes të ngritjes së vlerave kulturore, artistike, të vinë të na bashkangjiten në ftesat e tyre, kur të marrin të na bashkangjiten dhe të kultivojmë sa më shumë. Faleminderit, ishte kënaqësi që ishe pjesë e Kosovës. Faleminderit shumë për juve, urojt keni punë bare, sukses. Të dashur mi që jena këtu me drejtoreshën e festivalit, Arbenita Bajramali, ose unë i thamë Bajramali, se këka e Bajramalieve. Përshëndetje, Arbenita. Përshëndetje. Ajë, të shpilën bjëmë linë, sepse... Pak më ndryshët, Bajramali ju. Bajramali ju. Që është jetë u kalju? Mirë shumë, faleminderit. Po du mja vjekit stresin, e fillova pak me shako, keshe po nga poj, diçka, sepse po du një pytë që është jetë u kalju, sepse një ngni pun janë nga zhem, nga kini ardhë idejen për me marë një hap edhe më kanë pyksynim për gjitha troje qiptare. Kur e dina që traditat janë të navë zvoglu, janë të navë kupa, ke ju i kini rikthy me një festival. Gjithë kësaj pune, na fort ti e ma konkretisht. Atëherë, para se me mrit e festivalu, në pëthem një diçka tjetër. Ne kemi fillu me ditët e kulturës nga data një qershor, po kemi pas aktivitetet loj-lojshme. Ne kemi po aktivitetet të ndryshme nga data një qershor, kemi pas aktivitetet në sport, orë poetike, shfaqje teatrale, turnirin futbol, dërsa sot është nata e pare, festivalit në barkomtar në vitit 2024. Qëfar rukëtimi ju ka prit në arderi sot? Me thanë drejten, u bo një punë shumë e madhe, kemi ftu ekipe ndryshme, shoqërit ndryshme, ato që janë sot këtu, mendoj që kanë me lonë maksimumen për me mri, më dalë ma i miri me marë qmimin. Kur i dina që Hani i Lezit është vend i vogël, po si unë pritë në Hani i Lezit këtë festival? Herën e parë, njerëzit kanë hezitu me dalë me parë një festival, po sante, me thonë drejten, unë djeva shumë mirë, se atmosfera ke shumë ndryshe. Atmosfera ndryshe? Shumë mirë, shumë ndryshe. Dhe me thonë e kanë pritë, se e kanë ditë, dhe me thonë, nuk onë hera e parë, viti kalum, viti dytë, atmosfera shumë e mirë. A ka marë bujtë madhe kë festival, sepse une kur kam dëgju për festivalin, e kam pritë me pa dure me ardë data për më kanë festivali? Ka bo, sonteve qytetarët e Hanit e Lezit e tregun që festivali ja vlenë, është një diçka që duhet me dalë dhe më pa. Zhurma, me një farmyre të ne, është e pranushme, edhe e kanë dalë njerës dhe kanë pa, edhe prezinca e njerës bënë salë është e madhe, me ndoj që është shumë mirë. Ju si drejtoreshe e rinisë sportit, kulturës, a keni batë mjaftushëm për këtë festival? Edhe a duhet të më konë shembol edhe për komuna tjera me marrë një iniciativë? Është një iniciativë që ja vlenë, se me një farë mënyre ne kemi arrit në atë pikën ku kultura, realisht festivalet, shoqëri, janë me një pikë ku mund do këtë si kur janë të zvoglu, numërë një shtura. Atëherë me një festival të kësaj natyre, mendoj që i kthehen njerës të kulturës edhe e shojnë që festivali ja vlenë. I shojmë edhe shëshrit e tora kur dalin s'kenë edhe ja vlenë. Pse mësë me pasë edhe ne, kur shumë ka mujtë me bo një komunë shumë e vogullë si kur Hani e Lezit, kur mundet me bo një qytetë një komunë në ma dhe sana. Qëfar mesajji dhe i kështë dhanë gjitha komunat që mujnë me bo një iniciativë të tjë? Ju kisha thonë, mos hezitoni, kur arritëm ne si komunë ma e vogullë në Kosovë me bo një festival të tjë, ju e kini edhe ma letë sana. Unë e thamë e tjeni shembol për gjitha komunat edhe të marin shembol për juve edhe të vazhdojnë me si festival se vërtit i kanë mungu
Kosovës. Kur edina që ka qani ku me dekada e ka ba, për tash nuk e di a e vazhdojnë në në. Nuk e di, po thamë të ne është atmosfera shumë e mirë, është festival i dytë, do zote do tjetë tradicionale dhe nuk do të përfundoj kur. Të dashur mi që jena këto me koordinatorin e festivali tash më tradicional i Hanit e Lezit. Me mua është Albani, përshëndetje. Përshëndetje. Qëfarë mundimi është, ose sa është mundim shme mu marë pjesë edhe me ba tradicional, sepse është viti dytë që pe bani? Po, ki festival ka fillu vitin e kaluar, vitin 2023, është festival tradicional. Për natë vitin e parë kishme dikon bini zëtë shëqri, kulturore artistike, nga gjitha trejvat qiptare. Po, normal është e mundim shme, për gaditjet, skeninke, zërimi, teknika, veshjet, rendi, defileja, jashta, kjo është me rëndësi. Nga ka lind ideja për me bani festival tje? Po shto ideja nga ka lind dhe si shoqëri i ansamblit qarri këto, ideja në kemi pas kogja herët, bashkarisht me kryetarin, biseduam dhe e themeluan vitin 2023. E themeluat, do një me bani tradicional? Po, tradicional për çdo vjet, po, për çdo vjet. Si vjet pak ma pak ansamble? Po, si vjet e reduktum pak se minutazha shkoj pak shumë lartë vitin e kaluar, si vjet i bom dikun ka 6 ansamble. 6 ansamble. Për trenet me radhë. Për zgjedhja e ansambleve, nga kush është bo? Është bo nga juria edhe organizator të festivalit, bashkarisht. Oke, okay, bashkarisht. Shka pritni nga kjo festival? Po, shune, ju kësha, thamë, qytetarve tjenë pak ma me ardhme nga përcjell për çdo vit, tjetë... Himja është papare. Po, himja papare. Është tjetë numri maj madhë nga qytetarët që dëvinë ta përcjellin, janë gjonat mira, tonat, tradicionale, kështo. Se po duket interesimi njerëzve është pak maj... Nuk është keq, po besoj që i mundët me konë dhe ma mirë. Shpresoj. Ne s'po dona më ta marrë shumë kohën, ishte knatësi që ishe pjesë e ju. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. E ju të dashur mi që mos të androni, sepse prej Hanit e Lezit për gjithë shkat bukur, për këti festivali tradicional, gjana tradicionale për duke t'janë haru pak sa në Kosovë, këto në bajnë për me i rikujtu ata, edhe mos mi haru kur Hanit e Lezit t'y kësynim, edhe dojna që Mitrovica t'ket në barim, kështu që mos të androni, sepse gjanat e mira vinë të këne.